Oh my God! Qa jom lodh trunin ma kanë lodh ato shoqe tu fol langa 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 ty o fulqia po më dhem a. Tepër jom lodh. Çfarë të folni, çfarë shyqyr që shkun a. Shyqyr që shkun, ku e kom lo një telefon more. O, tenci. Wow, kush o more? Wow, ku ke more ti bali be që nuk të pash une? Qysh be nuk po më pe bre? Jo, vallaj, nuk të Unë në pash. koridor të hinë në lift, unë isë, unë thirroj lul, aj lul të heq. A, më vjen keq bali be që po aty nuk ka internet, nalet interneti. Ku bre nalet interneti Në që ashensor. Po nuk thirra në telefon, po kështu me zo, aj lul, o, prit me, o. E flu nga shkallëve si trend. Hajde bali beq, hajde Hajde pusho. kësajde. Kësajde, kësajde, hajde se fikall vet jam. A? Fikall vet unë jam. Qysh bre? Qashtu, hajde, hajde. Mirë se erdhe bali Po mirë beq. se e gjeta. Kah m'ja mojtë. Në salon. Në greq atje. Po në salon bali beq, salon. Huh. Hajde bali beq, mirë se kjo ardhë. Po mirë se e gjeta. Si jeni bali beq, a jeni Mirë mirë? jem. Në shqip. Wow, bali beq. Ko gjani farë kuleri mu ke bo? Qa kum bo? Ko gjani farë frajeri ku ke bo? Për çka bre? Qa jonë këto syza, këto? A, këtu a? Po po ngjita se një farë dielli vezulluese, një farë... Aha. E vallaj po kam problem, po, a ndi ndryshimi i madh, po më pengon. Po, bali beq krejt në rregull, ama kur t'jesh mrenda në banjë s'duhesh mi hek. A, po, që pe hiko, po në me këtu e s'kum lind me tu, pa tu, këtu e kum ble, bre. Wow, ani shikoja me firmato. Me çka? Firmato. Ty bes po marrë vesh që është ajo, po. Me firmë, bali beq. Erdha bre bac me punë, thash, a ke fol me qatë mikateshë, me atë nënën tona, po vjena, kur po vjena, A, qysh po vjena, duhet me marrë në aeroport, me marrë, a vjen me autobusa. Po bali beq, une kom komuniku me to në telefon, e ku marrë e kum thirr, edhe u mënoj isha me furillat, edhe i thash, alo mam, qa bone, a jemi, qysh je, qysh po kalon? Thash, oj mam, veç do ashta me thonë që më ka marrë shumë malli për ty, edhe Veç ta, pak me se, ty për diçka s'është ka marrë, qa i ke bo? E kom furillat, bali beq, u mënoj isha me furillat, ka më ashtu, kisha më ka marrë shumë malli Ka në për ke të. polirot bre? Bali beq jo me polirat, se mi polirat, poliratën kerët, ama mamin tem e kom furillat. Qa i bje me folirot, qa i bje naj? A buden kështu po, a buden unë ja bëjsha kishe dhe me ka buden mu më ka marrë shumë malli për to e, a buden që duhesh me ardhë me pa qikën tone, Lul, e, po, në e bali kësha beq, për të mirë. po, Qa kjo gjendje kështu se nuk, diçka nuk, po, nuk je ka përshtatesh, qa këta të farë të folni kështu si me shkru një shkrimit? Po, bali beq, oh, fulqia po më dhanë bali beq. Për qa? O, më falë Allaile, më falë se kesh që një dy orë jam me do shoqet mia që të Prishtinës, e ato u folin qështu avdin, që avon, e shje, avdin, edhe tani mu dasht edhe mu me ndru guhën si të u bali beq që mu përshtat në muhabet. E met goja, Qysh me ndru guhën bre, se e të thonë, lul, se këtë diçka ka ke qaravesh. O, bali beq, po ato folin kishe, adin na Prishtina like, abden, A? edhe abden tash na folin me gramatike, abden tash shto munohen me bredhu gojën. A ti ka me tu e tani e munu Po me... dhe bali beqe, 2 orë thash, jo me tu në kafe që aty, e ato folin qështu, e për mu përshtat me fol me tu, dohet edhe une me fol qështu si kur tu, e tash me qa je e folne. E ti qysh tash, ki qa qaftësi që kur je me tu, për shembull, me ndrru të folnën me fol sikur aty, tani, a mundesh më kthy në gjendjen e përparshme? Po, Qysh e kom ma heret, për shembull. Po, more Bali Që kur ke fol me mu. Po, bre Bali Biq, po. Ato janë abeden rrofshit Prizreni qanej, Ha? e janë kishe motin Prishtinë, edhe tani adin kishe atje qytet si Turqelike, si abeden, edhe këtë tash kishe na qytetar ka të vjetra, e munohen me fol kishe gjuhën shqipe në gramatik, ama më falë shprehje e idhin kejt Bali Biq, se munohen abeden se gjuha shqipe nuk e ka, qëto ame qëto abeden, si farë tripash. E kështu që Bali Biq, unë e kam qatë aftësi, sa që nëse rri me qytetar shumë, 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 shumë të vjetër, Abdin që e folin atë gramatikën, Abdin, përshëndetje, si jeni, si po kaloni, Abdin, si tripash. Edhe e kam atë aftësinë e mesme, qysh je, a jemi, qysh po kalon, edhe e kam atë aftësinë e llapian qa bune, qysh je, qa ka të reja, qysh po kalon, Abdin. Qysh? Jo veç llapianve, po përgjithësisht Qa bune? fshatarëve, po qa bune, qysh je, a ke po da? Nuk e di, qa kom bo, ja lëshova ujin me një hera si kum këqyrë, bile. Nuk të veta aty, Bali Biq, qa bune. Qysh? Nuk të veta aty qa bune. Pa tha qa bone. Po të kallëzoj çfarë aftësish kam në të folur, Bali Biq. Unë e të kallëzova që bona diçka pa se këqyra heq, atë për mas, kështu, se Si, kam Bali të Biq. mjet. Bën diçka e se këqyr qa ke bo, do të me këqyr qa ke Qa bo. ki me këqyrë me si gjithë, qa kam e bo hungjën WC e kesh. Po Ah! vetë, vetë, sa dola bre, në kafe kesh aty. E me qa dorë që ke la bythën për mas Bali Biq më foli mua? Qa je bre të thonë me dorë djathë fola. Aha, po, më fal, fal Bali Biq. E vallaj, Më fal, Mes fal. po vi ka me najt me ato fashotë, që shpo që përlojsh e ketë me thanë në drejtë. Po dolëm temë se s'kam vakt, Po, se hajde, 100.000 dolëm. punë i kam. Dolëm. Dhe e kom shita një livadh që atje, Hajde për hajr, për hajr. kom o zati, hajde pash, faleminderes. E, qysha puna, bre ba, qa ke fola, qa ka thona se ty bet, Po, ma ke përzi krejt. A është të ardha ajo, ajo, se unë jam të prit, bre ba, se të kallëzova edhe atë ditë kur kesh, A dole të qetësova, dije që Bali jam Biq. të të prit, pe pres një përgjigje Po, pozitive për teje, te as Po, Bali pozitive, Biq. as negative, as... Nga Bali Biq. Shkruva një dy herë vetë sin ma le. O, jem kum pun Bali Biq, vëllai, atë pun s'kam kohë me e kthy. Po nejse, E, ngam. Unë po Qa të pres. kallëzoj? Unë kom fol me mamin, e kom thirr në telefon, Po. edhe u munojsha me Qa tha furilla. qysh ish? Mirë, tha rahat, shnosh. A U munojsh- vete në i sen për Ka mua. po. dalë, Bali Biq, prit mos u go qa po gutësh. Pa njëri për Marokut, aj po mënuet me nxirë mua bet. Hajde. Prit, pak të kallëzoj kejt teren, kështu fije, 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 fije. Ë? E veta qysh ja e mirë qa u bën, u munojsha me furillot, Bali Biq. Qa i bje bre që ke me furillot? Dej se sa me ta pshësi ato qytetarë këtë kështë. Furillot jo po me fullirat. Po qa i bjen ajo? Se Po, unë kjo i bjen Bali Biq, abdin mu munue, abdin me nxit, me ardhë. Apo kupton? Qysh me nxi? Jo me nxi, me nxit. Qa i bjen nxiti? Qysh me ta spjegu more Bali Biq vëlloj, s'po di qysh me ta spjegu. A ke folti me të? Po unë e kum fol me të edhe Qa i mune... ke thonë se ta gjojën e nashta një farë termi Po, si merë? unë e thash, a den mam, qa po bën, a je A? mirë, qysh je, e jam ka marrë malli me të pa, e mërzit me të pa, e... E, qa pi bje, kjo pi bje që ti veç i ke thonë kështë që ashtu, Po, nuk është që të ka marrë mollin. Po, nej, se s'është edhe që s'm ka marrë, po ju bashkë që ashtu që shu legë A, shone. po kjo i bje me nërsye. Me, e me nërsy, qa me nërsy? Që ta sa i bje me nërsye. Qa i fullirat një jëtë, Pa? i bje me nërsy. Nërsy. Furil, jo bre nërsy. Po qysh me ta spjegu që ko, është dikush si që atje, unë jam qitu me një qenë, Pa? edhe ai tutet pi qenin. Pa? Edhe unë tash jam janë për më janë nërsye qenin, Pa? ja bëj kap e murki, ai fluget. Ai thot pse po ma nërsyn. Që kjo është, e ti po mënyosh nëmën tonë me ja bo interesant, të me shti se... Ama, Bali Biq, unë nuk do isha me kafshu nënën tem, jo. Si qeni, unë të qenë si Pa, Bali Biq. unë e shembull bre mora, si kur çka është që ajo, me ta Ah. spjegu. E ti po mënyosh me ja bo aso interesant që me shti me ardhë. Po dhe që ata së thash, Qa është të thuj? asoj si ja kom lëshu qenin, unë më Po ja. çfarë, po s'ka të bëj bre qeni me këtë muhabet vetë shembull e mora bre. Aha, e nej se Bali Biq, tani që shto, tha vëllojnë Qa edhe, tha jo, edhe mesa, mu qa vëlloj që i ka e me më ka morë molli për tyje, po që shto diçka do punë mu kam pështile, se që 2 muje e gjysë nuk ishte të punu, benzin tha ma kanë nalë se atin që do të mu lajmërue, Jo, më isha. kështu, mja qu do letra edhe që shto, e më tha pasha zoti qika, e më sënë i thashoj mama, hajde se unë si kam renët me ardhë atje te te, Aha. po hajde ti këto, e tani tha vëlloj qika, e më tha isha orë me gjithë qef, tha sonte isha nis. A nis? Ama është prit bre që të thova Libiq, ama tha problemi është atë që s'kom pare për bileta. Se tha edhe biletat shumë shtrejt Balibiq, se tash është koha e festave të fund vitit, edhe biletat shumë shtrejt Balibiq, tepër shtrejt. Sobra të bileta, qysha. Vallah, s'kum këshyrë se s'raj Balibiq, Po me qa po do me ardhë, me aeroplan, autobusa. Me aeroplan Balibiq, sa me autobus, bën 3 ditë me ardhë. E so isha e vete, so isha e farë biletash. Po ty besko vetë, veç muna me vetë, që pe marrë telefonin e këshyri, Ku po edhe muna. Online, Balibiq. A në agjencion është? Qa është online, që më tranove dhe ti? Online, atje në telefon, ku mund është mi këqyrë, shembull, kejt biletat sa kushtojnë, të kushtojnë agjencionet punojnë online. A mu që me temen qëto, a mund është me këqyrë? A ka, a ko këto asi online? Po, mëre kosa dhe ju t'je ka Google-ën. Që e këqyrë që aty? E këto tash qa, a mund është me gjetë me vetë sa bileta qysh? Po, dhe ta A shkruj me ta ta qet këto ja shkruan datën, kur po don mu nis, kur po don me ardh, kur po qysh krejt tek, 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 edhe tani ta qet çmimin. Që që? Pre veç pak Balibeq, një sekond hiq të A më të qynë është ta mësuesh në bredhone? Ja, Balibeq, unë 10 vjet jam unë mu mësu me nxjerr mësu që s'den. Ku për e ke beq aty? Qa bo unë e beq aty, ku e gjetë e qëto? Ah, Gjermani, Kosovë. Datat pjalona, çfarë datë sa, është? sa, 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 Sot, 15, 16, 16, 16, 16, po, 17, me herë dhe të vjen. 7, 7, Vete për 17. Balbit, sot kërkaj 17, bre, nesër i 18. 18 dhe, hajtë ves një ma shumë, me njerë. A që mundet edhe 17 për sot bëne. Jo, sot s'ka, vën. Jo, a? Shtrejt ka ka Balbit. Po, bre? 500 euro veç me ardhë. Po, veç me ardhë se për më këthy, s'pe të lamë, për të nalëm këtë. Në kohë, kësë me të për të... Po, Jo, jo, veç për me ardhë këshërë. Të do më honë, veç me ardhë 500 euro ka ka Balibeq. Qysh me ja bo, bre? Vallaj, Balibeq, unë e pare s'kam. Se ja kisha pagu unë, ja për nënë tem, ja për zdikën, po rrafsh që 3 muj ditë a kalush i pare s'm ka qu. Haj me A beso rroga, rrogën s'po ma pret. Na nushi me penzi s'di që hamomin është të bo, krejt une po Ju, m'duhet gjysh, me na rryme, me uje, me bërlloge, me harqe, me çako. Për me në nushën, këm thonë me të s'bo me ditë kjo Jo, hes. jo, çfarë, jo, I jo. loq deke me kom po orët e në nushit si ja marrë. Jo, Po jo, jo. ti jep edhe me nisës Po ti jep. lofi po bje me nis me ajo me kontribuar Po, diçka. Jo, bre, Qyre? çfarë. Ha, Balibiq. Ata qas një pikë ujë, Balibiq. Nuk ko kes me ma qit një pikë Qe? ujë, po tash ja bo. Me në hotel unë po ta qes një pikë ujë. Ja, bre. Nuk jam bre pare e madhe për këtë farë pune, po tash, po ti njeri. 500 euro na. Tash po akia do të me shku atje, me ja dhonë, me ble biletën, po kush me shku? S'po di me shku veç vetë. Po jo, kaj. S'këshyri këtë se po akia mu 500 unë bëhet me shku. Tani 500 mi ka tesha me ardhë, 500 unë e mu kthy, 1500 po hyp këtu në sopi. Jo, jo. Diçka Qa po thua Balibiq, a A? bën me ditë? Po kjo është e bëhe sot na, ajo është në Gjermani atje. Po, Gjermani është. Tash, a, na pare të kem këtu, Pa, të një shoqëri janë do pare. pa, Po na tash po do ka dikush me shku atje, pa, me shku 500 euro. pa, Ja ja pasoj 500, ajo e blen biletën për me ardhë, pa. 1000. Edhe 500 për shembull, kush do që të shkon me dhon po, edhe 500 mu kthy 1500 euro po hyp. Jo, Balibiq, jo, s'ki Jo, nevojë po ashtu. Tri herë ka 500 boj O, 1500. Balibiq, një sekond. A i ki pare te? Ai ka më në pare, ti kam ai. Te 500 euro, nëse i ki 500 euro, mi Po. jep mu 500 euro. Po, Unë e shkoj, i deponoj në bankë teme. cilën depo. Në bankë, në bankë. I qes në bankë, i shti paret në bankë. Që the depo diçka. Mi deponu, thojnë, deponu. Ah, kishe Ajo i bjen deponim. E shtin kartelën, i thu po du që të pare mi shtin llogari, ti me ta qet atë farë, i shtin pare, ti merr bankomati, edhe do me thonë i ki 500 euro në llogari. Po, Tash me numrat e llogarisë, a din që janë numrat e llogarisë? janë ata numra. Numrat e llogarisë i marr i qes, jo në që telefon me tonin, po me temin, Po, e marr e bëj aty rezervimin e biletës për nesra. Edhe a i të japin numrat e llogarisë teme, ata veti të hekin paret. se me rezervë, pse as ka bilet kështu original që është për aeroplanat, Me rezervu, Balibiq, rezervim. Qa e qysh me rezerv, me edhe 500 tjera rezerva qa? O ju, bre Balibeq, ju, po rezervim jo rezervim. Me rezervu biletën me orë. A, ti me, do ma me, me ja dhonë koporën që me kone sigurt biletën. O ju, more, pagun komplet, biletën me rezervu, venin, me thonë filan ditë nesër në ora 8 mëngjesit kë ka fluturimi. A, rezervim aty kë ka të më thonë që me ditë tani të sigurt që e kije dhe u kry kjo farë punë. Normal, edhe tani nesër ajo. Me sigurue. Po, tani ajo nesër është këtë. Po, ne... Unë e marrë e thirri, thëmë... A, për nesër, a? Jo, si e thash, Balibeq, ku mi thonë, unë pa mi thonë paret A, po do ka mi thonë tash. Dohet mi thonë. Unë ti m'jep paret, unë shkoj në bankë, i deponoj, vi te shpia e bëj rezervimin e biletës me telefon, e thirri mamin se ata ma çojnë tani një konfirmim biletës, edhe unë e marr e thirri mamin telefon, mam. E pse qa konfirmimi? Po ma çojnë letrën e biletës, që unë nxjerr bileta. Pa ja, ku marrë për gjerë më jep, se me ta çu ty biletën. Një mail, një mail çohet bileta. Online, janë krejt të online, shkojnë Balibeq. Krejt ma ke përzi edhe te, qa duhet me bo unë tash? Te Balibeq, krejt çka duhesh me bo ti, është me m'jep mu 500 euro. M'ja pagu biletën, që kjo është? Qëre, Lul, na dhe atë ditë këna bo llaf që të, Pa. Mos të kem keqkuptime, të dim ku jem të kim, mos Po. kem probleme ma vonë. Unë e pora, Për këtë farë pune për para nuk jepi, të kom thonë atë ditë. Vallaj, Balibeq, zotin hajr ty e mu, s'kom ça të bëj, ajo pare s'kish me ardhë, as unë s'kom pare m'ja pagu biletën. Qëre, veç pak, se nuk di sa po keqkuptohem na. Ti më ke thonë 5.000 euro në ta kry qit punë. Po. Unë tash nëse ti jepi qëtu 500. Pa? Atje jesin dhe 4500, apo? Ja, nuk jesin, se ti e ka donë me pru me orë ma shpejt. Pse po m'i nal ti mu paret e mija? S'ki nevoj me m'i nal paret e mija. Ato p'ja pagun ti me qef tanin, që s'don m'ja pagu biletën ti, prite deri vitin tjetër kur të vjen ajo. Jo, me çfarë pritet ti vitin tjetër? E, vëlla Balibeq, s'kam ça të bëj. Për me pru ma shpejt, ti jep 500 euro për bilet ti vetë, jo më m'i nal mu ka 5.000. Atje s'po nal ka do më. Jo, valla Balibeq, Ato jo. ekstra ka ka. Ashtu i bjen që unë pja paguj biletën, jo ti. Nesër tani kur të vit mami, kush ma pagujti biletën, unë s'muj mi thonë, valla Balibeq, do të me thonë, unë e ta kom pagu biletën. Ani ka dole, veç pak qetësou, të përbinguhen në najsen. Jo, po. Së nëzejën e s'veç të veta, se nuk Po, thashën e jo, po minere, të ka do e se këputa. Na, unë, qëre, unë t'i dho 500 euro. Që që janë do pare, i kem do pare. Edhe t'i dho që të besoj. Se vallaj, ku be, ku bo nuk e Për me besu jam, Balibeq. Se po rrajnë hollku. Ta Po. bo kështu, veç veç veç, ta pështjell, ti merr paret, s'ta kryn punën, e ke pas 100.000 Po. probleme, po dalin me... Po, po, mire ki. Krejt e paret, e ty të besoj, kam besim te ti, edhe ishallah ma kryn qit farë pune, Kismet. nuk nalëm na me qikaq, na tani masi mi qasuhëm na, Pa. për pare si e këti, parja s'ka me konë problem kurr, nashta mundet me konë naj problem që s'kem pare, ama parja problem te na s'ka Po, me konë okej, po, po. E. Ah, bravo. Fuh. Balibeq sa të vonohesh veç ma, ma shumë shkon koha se mshelet jo, banka. Jo, që, që, mos të vonohem hiq. Balibeqa me, me, me tubë të pareve po endesh nëpër shehra. E qa me bo, ku mi lonë? Mi jo. që në bankë të hanë gjysën, dhe të vynë në i Jo, bre, se s'ti hanë Balibeq. Jes me hafërën në. A po të vynë i thik me pre në i sana, në i sana? A jo, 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 kësi hove kam këtë farë, veç një farë llastiku është duashtë. Qështu? E, hajde bre bac, ishallah, nda ki ki hajrit. Qështu? Ha, thash kështë po të vyna i farë thike, ha. Veç mos të më hupë të shti qështu në gisht, so the? Pas që Balibeq. Ma, ma, mos e fëthesh me gishtat, Balibeq. Qështu duhet bre parre, mos më shërdhe se s'merresh vesh pare të që. A pi do pare të ajo? Pa, pa. Një. Pa. Dy. Tri. Katra. Pes. Gje edhe i herë se paret janë mi në ma halal është. Një. Po lash një lastik bre. Tre. Katra. A, është i në ngisht. Po. Po, po, ngisht, ngisht e kesh ti lastikën. Jo, se thash ku e lash, thash mos e gjua në ikon. Qështu? Po. A janë pes? Po, pes, pes, e kam e libi. Që ashtu sa të mund është ato interveno ma shpejt, thuj, po. dhe të qesin karrikat pora që kur të mrrinë me njerë, dhe mos merr thuj tesha heq, i blejmë të reja, na i sa mos të vonohet atë me prit për kufer, po. masi po i kam aeroplan, do gësit, dhe gjyt. A tani moj i Balibeq? Jo, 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 i paloj, jo, se po bjem i halakot shpesh, e qështu. Folti me të, edhe ishallah, hajr me këtë farë pune, se ty bëne prej qakur po vjena, që po boha ta. Jo, lloj Balibeq, qashtu më tha, po jem kom punet, aj s'mujsha me ta kthy, s'mujsha me të kallzu, kështu që... E, ngraj që soj farë pune, Po, tani tua të kum thonë, kur të kryet puna, ti në gjej edhe tua Po. që jo kësmet, edhe, veç ishallah, na bëzë të rahat e na pilqesh neta, se ty be jeta, po shkëm bre pra mas. vazhdon. Jeta pra vazhdon. Se më thanë kofe një unë e bo si, si adoleshent dy herë me shtë syza, për se që po kanë bojnë syzat bre me atë punë. Pasha zote, je hi në fazën e dytë të adoleshizmit. Qysh bre në fazën e dytë, se sa faza i ka ajo. Dy, dy faza të adoleshizmit janë. A me, Po, po, falme, Balibeq, të syzat e jo, kona jo, të shkurta. për burre, po çfarë të folni, Jo, po bre, t'ja s'ja për s'mi burra. shë si, si, si syzat, si sheferat të helikopterit, a? Ja, uni, uni janë këto Balibeq. Ore, Sha zoti, Shumë baja frajer ge. po dukesh, a? Çka po duk, na? Frajer. Se qysh duket frajeri? Qështu si te? Që që? A le dorën lul? Balibeq, për zoti shumë frajer po dukesh. Je për tri Balibeq. Pej që të ka dek Rifa je për tri. Kush o për tri, bre? Ti je për tri, je bo Jo ma i ty me ri. s'ju mbet për një. Se Jo për tri, je bo ma i ri. Je rinu. A, jem rinu, e, rinu, Ah. po, kështë, ta je për tri, thash, jo, jo, nuk jam unë që Ja, ndashta ja. duk, në pak jemi furt, po, për tri, jo, vallaj. Ja, për tri, ja. A, izën se, Hajde, po jo, jeci. hajde se po që, po qona dhone me ty, po qona, po eci, po shkoj në bankë. Ose ja, hajde pelone mas një 10 minutave. Që mos na sheh dikush bashkë. Re lul, He. mos janë nesë më përzit tash muhabeti me herë kraj kësaj pune, Po mos me u një më herë tash ti bali mue. bish, po me bo më na po Mos ma- dikush. Mos ma shty këtë varvodje se S'po te din tash. gjendjen që shë kam nuk po më pritet, po të kallzej. Bali- Rrok nivollit që to. Bali bish. Raj, në pas njet, jo, jo, Sha zoti bali bish, kë gjani farë adoleshenti mu pas ke bo. Qysh bes po të pritet, mos bëj ka ore bali bish. nuk po më pritet se vjet po shkojnë. Që të bo do vjet, shkun. Po këshyri mi nëzonë ditë te aqa? Normal, që po më të sa të bënej ma keqe. Aj, qyqja unë për ty. Shpirt po bojmë, se dihet ta quhet njërin sa pa pi gjumi, as quhet ta. Hajde, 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 ec, bali bish, ec. Jo, jo që me jecën e po kësmet. E, që ashtu Allah hile mos ma lën as zotit punë. E, që ashtu. Snajte bali bish, A? snajte. Najta ballë valla, i që me që tabiat më vetë të dera s'najte, po. Ama edhe të e kja tabiatin tënë, je morë me punë. Po, në me punë vi, se pa punë s'vi kurrë. Hajde. A, a po dolëm bashkë? Jo, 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 qërë, nga. Se Fal. ti më the që atje po e, e menuva se unë e, e trulloj trunin ka pak. Ha. Rritini atë dakika del mas mirë, mas na shojnë hollë, se dhe diçka po përzin këta. Po, dar, S'po du me ditë kërkur se vallaj hastret zi komplet që prishin punë. Qysh jo. Deri të kësmet më ndris mos qashtu. E kry me Bali Biq. Miradis mos i thuj kurrë për Haj, këtë mos punë. e bësa. Mos ta bëj. Me bo me taku poshta diçka thuj, u Tani- habita thuj të një shok Jo, do shta me me të një shku. shoq që kam shtë një farë Mustafën. Ani hajt. Ka të gjashtë që është. A jo s'di unë ku është A hajt. ti një tre dakika tani Po, del ec, kry punë. hajde. Veç bashkë nuk bën me na po se thuj Okej, me njerë Bali këta Biq. po përzin diçka këta. Pa de hajt. Se as presin ho hastret zi është me njerë. Qysh s'presin. Qile, qile Qa dire po Bali dashti? Biq, se më tranuve. A që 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 më duket e qela bre? Hajde, E. qile. Hajde Bali Biq. Hajt. Hajde u Ditën dhamo. e mirë. Ditën e Ja mirë, ti e qashtu mas faleminderit. ja 2-3 dakika, Po, ta që po, hajde, ti s'më stanin. Me një herë nuk bën. U Bën ti krye, mua. E që moti unë me kështu senësh e di që shkon të... Shumë, shumë, A? shumë, se po ti dikush. Hajt, hajt, një herë që ashtu. O, zhua ti mos... O, sa ku punë, vi, Bali grahet Biq? saj farë... Ecë, se u krye. Se për pore nuk ka problem, janë do pore, e. Okej, hajde, ditën e mirë. Oh my God, oh my God. Ma ke thuj Bali Beqa. Oj, nanësh, qa i muri të bun këtë vakt? Sen, Halo, qa ki mare, a je të e pa orën? ja ti ves kesh të e këqyrë, bile. Që këtë në televizor qa pe kështu këta farkuajsh? Ku e na takuaj me i? Në televizor qa se të i pa? Hajt ti bën kesh të e këqyrë veç që të më kam e digitërën në ndërë. Qa i të bun këtë vakt? Pse s'po bje me flajt? Nuk po më flehet, Qysh muj nuk po të flehet? ja ti be. Pse qa u bu qa kja e smuta qa? Kush ma i smut, Po te dhe që po thosh. kur ma mirë si më kanë. Shyqyr, shyqyrve që të pas ka zonë saati gati gjysë dë. Qa po më vetë, maj, kur e dim për vjetë, njëjtin sen më ndodh mu gjithë njëjtë që shta. Qka të ndodhë, mori për vjetë, jo në sens po disha. Mori sa herë prishet koha që është Po, qka ka lidhje? Si fijat bëra. Po, edhe ish kish ra burë jashtë, fantazi. Shik, se pas ta po. Se s'pe di unë e që rave ti je metë më më kallëzue, se më bo budallën e s'pe shoh burën që më vjen. Thash, mori që je bo budall, po po të tham shumë mirë që kish ra burë, se i hek do gripa, i pastron do gripa, se na mytën. Shik, ke meteorologja kështë po di unë. Nuk është kjo si bure që i mlëm flliqni hanët. Kjo veç bjetë gjështë edhe që krihet, se se ka vaktin që tash, me zbardhe me nejtë. Një me u çudita Ranush, pse ka qeret me ra burë? Ku më herët na këshëm ja nisi mas ju të rru? Jo bre s'po thom unë e herët kështu me ditë sabahat, gjysë ditë sa na këshëm. Po që tash tetori, vjetë në tetor unë jam ku në deti. Po, Po nuk ka ronë deti po këtë. Po edhe këtu ku koha shumë e mirë, bile bashkë mi qiti fotot, a dhe kështu memories që i qet mas një vjete, sa ne kështu që i qet fotot. Na ti qetë, ti Po mi qiti ato që unë e vjetë që si ku e më ku në deti, para më me majica sot, mu dash mu me vesh jakne. Qa po të ndodh ty për vjetë, se s'pe kuptoj Nanush. Por zoti alo s'pe dina. Jo, vëllai, s'pe di, shprehu. Po mor për vjetë kom kallëzu kur ka ro bëra e por që shtu kom thonë ku ku që po më shkohet në Gjermani. Ah, sheshani, moj shka, kush po të nal? Qysh ma i shka, nuk është vetë shka. Qka? Qka, do të me pas bilete, do të me tesha gati. Pse, ah, fort zore kiti mi bo teshat gati që ato një kufer, fsht, kllup, në kufer. Po shta që kam zor mi bo gati. Po që po thot tesha e, edhe, qa po di une. Se s'pe thirr Valbonën a Florimin a, me ta nxirr na i bileta diçka. Ti be s'po di. Po pse s'po di? A ka bileta që tash? Që tash tash thonte, a? Hër, po dale i o zëtë, kush pa tet, ma i sonte po që tash po thoma ka bileta në qitë ku, a është naj farë feste viti i ria, qka, dres që në është që, ti që thujnë kur ka festa janë shtrejt. Jo, s'di, s'di, a ka festa, vëlla. A mo, jo, more, ka bileta, more, gjithë ka bileta edhe për festa dhe pa festa edhe 24 thy për 7. Po i qyqe, po thama ka bileta të lira, se s'po vete ka bileta, se unë e di që bileta të Ranavikut gjithka që kanë atë në agjensi, po a ka të lira që tash, në që të vakt. Jo, lara, në shumë e heq ashtu online, nuk di me hi me këqyr heqa. Anë qka? Online. A dhe në tash që pi bujnë online, pi bujnë rezervimet e kështu, ama kitë sanet e veç Valbonja. Ti vallohi e di dreqi ku babu. Ja, vëllai, hajtë të rreth rëna në shatë Valbonën edhe ka dalë veç një diçka. Kur të thish Valbonën, i thu dy, jo një. Për qa dy më re? Se edhe Veç një herë për shkoj, s'ka nevoj dy. Jo, jo, biletat i merr ti kthyse, po një për ty, një për mua. Pse ty? Se edhe unë e po kam qef me ardhë me ty, Nanush. Qa po më flugësh më i besht kur po të vijën e kur të erdha ndërë si qove hunë t'i bone si qizme. Po i bona Nanush edhe mu vëlloj më ka marrë malli me shku në Gjermani. Po pasha zotit e fore i ki që të se unë e di që natë dit ti lutesh qysh më më largu e kjo për këtu hit me nejtën e rahat. E tash kishe po kam qep edhe unë me ardhë me ty në Gjermani. O më shërdhafsh. Jo, jo, Nanush, se unë e po ta plan me shku në Zvicër dhe ta halushi. Edhe? Po ai kish marrë do cimera. Do qka ka marrë? Cimera. Që e me atë cimenta qka është ai biomalla? She kjo, she cimenta biomalla. Cimera, shok Nanush. Ha? Se i kishin shku do shok atë në punë me punu me të, e tash ata s'po gjeshi banes, e ky vetën në banes, edhe i ka thonën hajde banoni me mu, edhe paguna banesën për gjysë, se shumë shtrajt, edhe jetoni me mu. Ku me shku në me jetu atë banesa plot burra. She. Edhe kështu që më thanë, po më vjen keq E s'më ti, she ti, ha, sa mirë që po zbëlohesh, e ti e pas ke pla, e pas ke pos plan me shku, pa mua, po? Jo, bre, Nanush, unë e bota plan bashkë me shku në te. Ko, kush, pse s'po thu, pra, po ta plan, po doshta me shku, the? Jo, jo, unë e doshta mi thonë ta kalushi që po, pe marr Nanushin edhe po vina pak në Zvicër. Po, vallohe, po rren. Jo, bre, Nanush, Po të gjëmërën e ty mos e më Po shërdha. jo, bre, nuk A thua, Valbonja qut këtë vakt. Po bre, qut është në punë në rënd natës. Rime. Po se djem tha që për sonte është në rënd natës në punë. Ama Nanush dy thuj po është zotin. Se mu vjen more, mi tha Valbonës në Gjermani biletë edhe mu e ty të kam. Vjerrë, s'ka qare. S'ka të di me thonë jo. Tash ma ba, ma i baja tash qysh me thirrë me i thonë tash dy bileta? Ja, ja, ti kështu, a din fullirate kështu. Alo, Ivan, bun, qa bëne, më ka marrë molli për ty e për ty. Ti mos të më ka marrë molli për Gjermani. Më ka marrë molli për juve. Ah. E a din kështu, a din. Lego ti pak lego. Qa ka peli, qa dhe ti, ty besë isha kujtu me i thonë të është. Vallaj, Te a? Bël dreq. Te se isha kujtu. Qënja, që, te po ma cakë mu. Mos më kesh. O, na nosh. Me bo mi thonë veç për një dreqit, ha, s'ka Shpe, tha, maj për një, po në qashtu mu laritë se ti s'di. Hajde, hajde, se unë të mësoj ka pak. Qa të unë ti thuj? A di qka, mos pe tham, s'pi kallzoj për ty, heq veç rreth rësti që të. Shuj. Shuj. Allah. A? Qa pa më fol me gjermanisht? Na nushi jam. Qysh maj... Qysh maj kush o dek, s'o dek maj kërkush t'ja peshe që gjallë jam të fol? Qetra. Po, the qetra në unë këtë vakt, me pas dek dikush s'kisha thirrë që tash. Të poshtu jam online. Të posh online. Të posh online. Që të vëlloj të Allah ka telefon. E s'ke të marrë gjumi. Se më ka marrë molli për juve. Se më ka marrë molli për mue. Për juve. Për juve. Jam dreqi si. E më ka marrë molli për juve, e thash thirrit vete që shi një një mi. Edhe për florimin. Që pja i maj krejt. Edhe për florimin ka marrë molli. Normal për ty ma shumë mëre. Mos të zgati ma shumë. A kish pas mundësi që s'po tham sonte për shembull nestra. Në mëngjes. Kur të quhesh E qutë është aja nisra në sabah se në punë. Nga mare, dy bileta me na i nxirr kthyse vajtje ardhja që shtojnë. Për 10, mas 10 dite më kthy. Qysh më i pse dy, pa dhe lullën më pe marrë? Se pa plomin kam të në aeroport s'po më i vetë. Mare, qysh, po pe marrë, mare, se mos të më ninë se që atje në kuzhinë është. Kur gjë, kur gjë koferin ma bon, po ma ninë fart. E, që ata dhe thash, kja dhe i din atë farë anglisht që po dolën atë farë atë të qerkini me shku atë atë. Çekini. Të qajt. Djali qerkinit atë kush është që dijën Allah lë që di që kum një në aeroport është do të më lajmëru njërë të qerkini. Çekini. Po, po thua, hajt, pasha zëti, po se më ka marrë molli, dy vesht më kanë qëru më jo po. Ah. Qa po thet? Qa po thet? E ani, hajt, a di veç lulës dërgoja kështu se në ty bendime qelja që biletat telefon tani, kur shkojna në aeroport, ja kallzon atij qerkinit, ai tani, e, që ashtë një 10 dit, dy jave në të valisht. Ja, ja, ma shumë s'parrim, ja. Po vallaj, po vje morë me thonë që më ka marrë molli për do pite tua, bëll të mira i bëjsha unë një farë vokti, veç ti qa për i bë. Edhe fli. Për, po i vallahi dy vjet i ko që fli s'kom hangër. Edhe për peqat, për peqat. Edhe për meqat. Për peqat. Për, edhe për peqat. Jo se ki keq. Lulja s'po den, thu. Lulja po den, po s'po den. S'po den, thu. Jo, Allah e ke dim dresi ku po vë. Mm, kjo vetë s'dën. Këso, kjo e ka vrej që mas kalojt e me thonë s'di. Pa i zati e thojnë, njerëz ma të mes janë bëhet ata që në raste të caktume din mu paraqit budall. Kjo shumë herë budallën paraqitet, vaj ty beso budall kjo heq. Se erdhë që të mol ngat. Nanush, me kan je tu fol këtë vakt e nanush? Valbon jam thirri. Po atë fola bani? Faleminderit, s'ka ka mërzit për mu, tha diqysh të kom pa umër, pra unë keqet ve, u bona marak tash veti qysh je. Ah, shyshe ani mirë shumë, qysh ka ka, është mirë? Po thet qysh je a je mirë, Lulja po vet për ty. Fola. Mirë po thet shnosh, rahat jem. Fola bëni shumë. Fola po të ban. Qa po thet? E, e, edhe kjo ty po të ban fola. Qa po thet ajo? Po thet këqyri nesër mujsha me gjetë si në hesap, ja u nxirri. Kanë më mëna Biletat more. Ku mori me shku? Qa po paraqitesh moj budalliq po t'ja ki në kuzhinë? Po, qa, qa, ju, por qa, moj bileta. Po, shumë ka marrë molli me ardhë Gjermani mi ju, po. Po. E i thash me na nxirr dy bileta, tha një gjesha si në hesap, a dhe lirë, Po. e ja u nxirri. Dy java? Dy javë. Ja, ja, mos u harxhatu, faleminderit shumë, ja veç te nanushka. Mutin ma hansh, po fort po ligesh. Ja, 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 i Valbon faleminderit, motra jem, zoti të rujt, ama ja veç nanushi se po më dhimesh se mos janë shtrejt biletat. Ja, ja veç nanushi. A? A, ani, ani, qysh dush. Hajte lajmërona, pro, që na i dërgë biletat në vend nisëm. Po, te unë në WhatsApp dërgoj. E, hajt, hajt natën e mirë mos pengoj se edhe, edhe je në punë, edhe pa gjumë edhe tana. Faleminderit shumë Zoti bereqet të dhosht, paçi gjithmonë të fola krejt vetje. Edhe mundësisht nëse Ma nali. Ta nali? Mm. Pse, qa dashte mi thonë, valla Se u tepru, valla. U tepru den, am që pe den. Mi ashiqare e pajke që pilaritën. E, po ta qa me puna, më do të shef, s'ki qa me bo. Edhe ti qa po më shërdhan aty kur jam të folë telefon, ti ti që nuk një kur jam të folë telefon. Po i nanush, unë u bëjsha këshe s'po di, a bëden e kishe, a bëden. Ne, me, a Mos me thonë tani, ajo Bëjë, po pi veni, të që i ka këshe s'po dune me qysh s'mu Po më shërdhafsh. Po qa ta thash, adem, mos, ti qysh mos të bina, bre, nanush, ke glop, s'ke adem. Për çdo rast që ti bojna dhe të isha gati, na, na nxirr biletat, na, në bisht aeroplanit të drejt në Gjermani. Jo, nuk qova, pi bëjt mjetë gati. Ush që merr një farë disponime, Qa se po po taj thua? dëtë që të as shkejke përpjet, as të poshtë. Aaaa, na le duqin, se e kam pak punë me ty. Cilën do, qa kima i? Para se me shkue, e kam një diçka me të thonë. Hajde. Ruju se qënë zotin, pe supozoj që na i kanë nxirr biletat, edhe po shkojnë atash na mrejtëm Gjermani, krap, mrejtëm Kur më rejtë, më Po realos. që pezu që mrejtëm A, na ke, Gjermani, keshe. po e, keshe, keshe. Po, Edhe tash në her pas here dal me Valbonën, jo në kafe, jo me shetit, jo. Del, pse mos me Edhe dal, ti rrin te del, shtëpia po. normal, rrin te. Ti, Po, si para dia dy vjetë, i dol në pijame, e dol dim furrin i shku kërse arrej. Po, e, po E, se kom gojlo në për atë Se punë. ki ti gojle. Nga kënina, Të të ngujam. rusë që në zoti e prit diçka. Më heqaj duqi. Po, ani, përbije duqin. Rujë se që në zoti e prek naj sa, naj naj tosha, naj diçka, e i len njerëz pa lok. Çfarë Ma tushi, zina len edhe neve. Çfarë tushi, ma qa pa gjetë fjallë, mëre? Po, të kujtohet kur ja ke vjet tushin. Po, a që ka ajo bale ka ble tjetër, a the kjo bu nrysh ka jo vjetru? Po, qysh jo, vëlla. Marion e lakmëva që i kish pas birat shpesh e gjunë ujt ma, ma qkept. Na nush mos na bë hur se tani s'ta blin bileta kur Valbona. Edhe qyre hera e pare mram të këpë që ma përmend ti që të tësh. Edhe tushin edhe ent ja ke pas vjat ko atë këtu kur Vetë mi ka dhonë ent. Nejse, Vetë pa po hajde. lakmën mi dha tani unë i thash fort kisha pas se mi pas edhe një si kompleti mi dha vetë. Qa pa në gjetë, bëj po kush jam murë. Ani dhe hajt që enti pas ka dhonë vetë tushin ja ke vjedh, na nush mos të ndodh me prek diçka, se ti me një herë lakmën që ta hajt të marrë qëta ose këta s'më thëjnë Jo, kur në që. me dash me vidh me konë e hajnisën e kam qa vidhi që saj në sa Po dush. s'po thom unë që po vjedh ti se tek më e fundit në shtëpi Po djali lak, thën. lak, më e isha mëre, në Po veçe. ani ma mirë është mja lyp i thon Valbona, po ma bleni që si ajo po ta garantoj me jetë që dy ti bleni. Jo, jo, ashtu më vje kesh blema, s'to blema, ato thot ju më shku në miq kryat. Jo, jo, vëlla, jo. Nxjerr çfarë sen që pëlqen në lak më, vëlla. se- Pasha zotin, na nush bonet, të shoh që ke marrë diçka me vete ka hongër dreqe. Qy që i kanë origjinal mal Gjermania i s'di Po mo një- shtirë. Po një poqin origjinal, qatë lakmoj qatë pëlqen dush mi thonë, a bën me ma dhon. A bën me ma thonë? Jo, unë e këqyri të tham ty të i thu tani kur dish, kështu i flet ma shlirë me ta se ty i bën pa mjeshtirë. Ma mirë është unë mi thonë Valbona pja fol Nanushit që to se ti m'ja marrë tinta. Qështu pa te bëno, bëno politikane pak, për o këlla, jo se direkt valloj s'po moj, se ne me pa te prëhet, lë pa to, lë pa to, lë pa to, edhe vetë që po je, po bëhen valloj shumë. Po, po bëhen dhe punë zi që po lakmon ti se. Po lakmo e valloj. Gjithë shka t'jep sa herë të shkojsh, sa herë të vjene. Qështu plakat janë lakmoj, që me bo tash? Plakat janë lakmoj, po s'bën Nanush. Hajde unë u çova me shku me bo koferin gati. Dhe temin a vete që aty veç do të mrenshme, një, dy, tri porë breg, do të qerob, se s'di a ka ro bërë atja u prish koha, jo veç, kur të të për çdo rast do të qëllojnë edhe do të qerob të lesht, ai kam që aty, normal, si, si të cilës derën, shmojtë, na kryt kres, janë do të leshta, dy porë merrni! Hajde, hajde vetë, të reko koferin mos shërdha. O, zët, ma mirë po shkoj se ku me di qa është e gja qa në rracë. 7 sahati, Lolishta nuk u qu. Me thirë, Pej qenë hundë. Hajde të presa edhe pak nashta quhet vetë. Huh. Huh. Herët po m'del këtë gjumë. Huh. 7 sahati. Huh. Ja lulja dhe e kanë teta në nuk quhet. Qa po pritaj mu që me qitë një kafe. Ku? Huh. Për të kësha pi kafe. 6. Qysh maj... Qysh maj 6 në telefon atje 7? Një unë ishtë bo bodol, ja jem bo bodollën, e? Qa ka ndodhë me qysh ka mujtë me ecaj për para, mëre? E pse këto 6? Ma ti u zdrit. Qa për men ke lulja prombi, qka thej ke? E kanë u këthy sahati u nrru sa. O, pa e kë ka ka nrru vet aj së nrru atje. Thash qa hamomi u metaj ashtë. Tash me këtë verës po shkoj ke kur thej ke diçka kur është 3, bohet 2, kur është 2, bohet 1, rënë që ashtë thej ke. Kështu po të habit ka. Pa i aty i veç tash e ka me të nrequne. Me të bo për që të farë ure ndimërore që pa thëjnë. Si e kështa s'këqyret. Qysh pi bje tash? Tash është 7. Kë ka 6. Dhe më honë. Po do ka tash. Ka një me janë rruge. Pa tybe po te. Kur është 3, thej ke lulja bohet 2. Me këtë dimnit. Me sa ku mojtë me. Dhe ma thonë, tash e bojna këtë 2. Dimnit i këqyrëm që ta numra. Te treshi 2. Te dyshi minus 1, 1. Që është 1, me boksi me kom. Te nishi, a, te nishi 12. Se kthehet kështu. 12. Te 12 që minus 1, 11. Që është 11 që t'ja hjekom një bëhet 10. Valla po marrë matematikën e 9 që t'mja, jo 10 që t'mja hjek jetë 9, po. Që është, ke ka miradia zgjedhje për krejt. Qërë, tash i këqyrëm këta numrat, këta që i pas kanë rrugë, tash 8 që 7, 7 që 6, Uf, sot me gjithë qova. Dhe tani 6 që t'ja bojna 5, që është... Mirë mëngjes, Nanush. O, mirë mëngjes. 504. Qa i ka bën mori me kitë orë? A ti më që thojnë që ju në rrugë, mëre? Tash, Mori orën, 403. Unë anësh. Nalë bre lulë që edhe një më kam jetë Allahile. Qërë sa miri në reqa. Qa po shkalla, Qërë. qa po shkalla vit moj kështu? Ku është në veç pak se mu ka përzikua 12 shiqe. Qa ke bojnë anësh? E kom këthy ma orën atë që këthyja tash si thejshe ti Mori pitreve. orën do të me këthy mrapsht? Qa je maj të fol, qa je të përzi, maj qysh me këthy mrapsht, qysh m'ja pok një na krepat. O, zoti madh, jep na men. Orën do të me këthy mrapsht. Kur të është 3, me bu 2. Qysh pe që atje me pru ka me virra? Po jo, mori se që atje e ka venin kjo, por me këthy orën mrapsht, ta pishe, sa është ora qëta, 7? Sa e kin telefon? Gjasht. E ani këthej bëne 6. Pa ti aj, atë kanë lonë syta që kje, që maj ku e kom bo, a pa thu shtot, që ku e gjasht tash me këto dimne, që ku e kom bo nis, a ke thonë në tre, më bo dy. Mori që e ke A shkall... ke, a ke thonë, më shme si ha me i fjallë që vetëm ke thonë që është e pi tre me bo dy, qërë tash dyshin ku e ki të nërta. Mori kum thon, po s'kum thon me shkallavit kështu, pse ke shkallavit orën kështu? E qysh do me di ti këra treshit qyshën që e dysh, pa ti qërë Mor. tash, me dimnit e këshirëm me, qëto, me shta numrat e mi qëto, verës ja dredhëm apet i këshirëm ta numrat nalë. Qa ki mani, unë pse bëj pa më këndështan çfarë zgjedhjes atë mire bona? Ku peshe moj ti këtë zgjidhje? Qëri maj numrat, a ke thonë këra 3 bëhet 2, këra 2 bëhet 1, këra 1 bëhet 12, që këtë numrat i kom qitë 3. Pa e mori ti normal qysh i ke, e ke shkallavit orën kështu mori ora e ka rrotën mrapa që duhet mja sill edhe e kthen qëre rrotën, a i të e pa rrotën? Qëre ku e ka rrotën atë? Mori ti sjellja rrotën sa dush numrat apet jesin që të. Po mori qëre, qëre, qëre që shtillet, qëre, S'pa sillet heq, valla pa sillet pas kë grepi i madh që qëre sillet. nanosh, qëre. E qa bone tash? E bona gjasht, Po ti e bone maj gjasht, po tash nuk është gjasht. e sa është? Ka dole veç pak, e pse pra theshe një orë mrapa me shkue. Po një orë mrapa dhe a ke 7 do të me bo gjasht. Qysh me i me bo gjasht? Qashtu nanësh? E tash ta numrat si qita une? Merre një pallom ose një diçka e ka pe fshi këta numra se po ti shekush marrja zotit, vjen dikush e këqyrorën të qa është kjo orë me Pse dy maj po... po ma, që që thëjnë ta tri po ma dhinë tripin, po bëllë mirë ke, dimnit e këshum këshyrë me shta numrat e mi, verës e këshum fshije me një rëbë edhe këshum këshyrë këta që këtheje ta pet që shu kompa, që apo më këndështan me sa pa në tesëll këto po ma prish tripin, po bën nervoz. Po ti a je moj normal, mori me ta po kush këtë orë kështu me... Po pse moj pa tonë e kthejnë, unë bile do të ata me marrë mësim për me, me thonë që nanushi sa mirë për dika që është duhet më bo ora, mundën me marrë mësim për me tonë, mja bo që është tonë që si farë lamastera është kanë. Nanosh, nuk duhesh mi fliq kështu me bu me dy par numra, o nanosh, se ai që e ka prodhu këtë orë, ja ka lanë veç një par numra. E a ja ka di që kthehet ora pra një E orë ka mbrapa. dit për që ata ja ka lanë rrotën aty me sill për mas, edhe me kthy orën. Të, të shpindrën numrat veç grepat pindrën. Po grepa dhe do të... Grepi e ka lëzën sa është ora, nanosh, qa e, qa e bu budallic? Kush po e bo budalliz ma Ke ti fjallë me vëlla, e. sabah? E lloj mati ti me sa, qa e që ka qerët e? Nuk e qova ma unë e qova në shtot kishën se dita që ka qeret. A në qu hajtë shko bir flej. Jo s'po bi valla tash ndul gjumi po qu qëtë maj kafe. Me saba ti bën fesat, me saba. Mori po që atë kam fajnë që s'merr vesh ti, unë e ktheva bëll mirë. Mori se këtive qu, qu ka per një diçka Lemi, fshije. ti këshyri këta nalt pro, unë i këshyri këta poshtë, s'më intereson. A je më i të Ti normal. bën e shtatën e bëj gjashtë. Qysh më ti e bën shtatën e bëj Se gjashtë. gjithkosh me e ka metodën e vetëm që bën përzi, sa po më imponon tonën. Unë e këshyri qysh du. Mori ti këqyre këqyre në telefon, nuk i nevoj, kjo është për hjeshillak të banisës. Nuk më shek, ora për hjeshilla. Ora është me matë kohën e qiqe. Oj, zot. Me të kallëzu sa është ora. Haj, Ti se pas ke kuptu më jes procedurën e orës? e, ti kë ke met më më kallëzu mu qysh është E procedura Qysh e thuhet orës. pra mjeti që e matë kohën, e diti? Sahat. Ora i qurë, orë, orë. Ti lidhje s'ki. A se ti, ti, ti je me e meçme se ti... Ty po të vjen inati, a shiqore, po xhelozon që e kum gjetë zgjidhjen. Mos m'i prek grepat atje, Po, ne që s'është shukon, moj kjo unë e kqyri me zgjidhje? sta, ti kqyre që është dush. Mori, so kjo zgjidhje, po vjen kush po na e kqyr orën kështu me po me dy për numra marrja zotit. Sa kjo zgjidhje, mos ja bësi krata politikona, zgjidhja vetme është zgjidhjet. Për me bo zgjidhje. Na në shlej politikanat me sabah mos ma prish tripin e mos ma prish sabahin se u çova po qes kafe U edhe po i, qofsh nuk gati ora mbi. po i ku po shkojmë punë na nësh. Ik qofe në thepsh. Që të ma njerë moj një kafe tani shko ka dush. Po që tash mori ka dale mos u nxej. Ku pa bë dalme. Qështu me dit njëri, me të bo nervoz, si të quhër, veç kjo, nuk di a ko kush që sa reje. Më nuk thet u pirullat kuft në nush, po mire pas ke gjithë këto e këshyrëm dimnit, këto kur të nërruet verës, krejet apet që shokon, se ty be ma kanë përzi edhe mu, edhe që zgjidhja pse qa qa, pse pe i pengujnë qëtu qëtu, bëllë mirë janë, që, 12 që, 11, 11 që, 10 që lushk. I be unë e budallë që maj, në nërrëf të reshi me dësh, do të më nërru krejt, e jo veç një. Shik, dhe në tret, në osë boha dy, e tani, shik, me i grah ka me rrët, se s'pe di unë. Te po më kallë mu, vëlla veç pi vje i nati, ha, se kush, s'u kujtu që është me bo si korone. Po unë i kam të parë ideja është që është, këtë gjithë i vje i nati mi prish. Hmm. Ideja ma që ka kardhapta se unë që kam ty në kokë kush. Xhelozja. Vëlla veç po të vje i nati. Hmm. Që na në shkafja po tavani mu derdh dhe s'mujta me ta bu me. Ty be korr me tavan s'ma qite, s'di që jetë të bo, edhe ty pa veç po të vje i nati për që zgjidhjen tem, se vëlla heq ta lo me në tonën. 2 evra shkove e bleva flamasterin, mi bo numrat, ti s'ma pranan. Pse bre na në shpo rrem, po që aty e ke marrë flamasterin, a e 2 euro, ku e bleve ti në... Ku që aty mëre? Në fijak tonën që të në fijak. Ku pe di ti që u kom fijak kë, atë kom thonë 100.000 herë mos ma hallakat fijakën tem, s'ki qa lyp ti këta. More një ditë e more e fshiva i ka të farë kërnamësh që i kishe lënë ato katastrofa. Nuk ki të nevoj me hik kur që këtë hec. Shih ti pe din ti që në fijak temin. Normal se e kum pasur në banesë se me hallakati qa du bëj qa du. Mos mi ras hund fijak për të tham. Hera e pore vrom që hallakati në fijak tem, edhe këto i kam senet e mia personale. Qëri. Dy briskalica i kam. Aj, qyqja të dy briskalica. Jo, po dalë për lypin e për këjshi tani. Ka pe nanosh, ka pe fshije. Kanë me me fshi? Ka pe fshi këta numra. E fshi, mare ti këshiri tutën e këshiri të mitë, më së mledh. Ku more ti këshiri tutën e të mitë, po ti a jem vetë jo i nanosh. Ik, maj mos, mos më përzi, le ma qështë. U dres që sy ti honë, ta kom ble original që nuk fshihet. O, s'po fshihet. Normal që fshihet se 2 euro originale pa ta ble flamasterin. Oj, nanosh. Le ma maj me s'mi hop numra që une, une qysh du e këqyri, ku, ku ti honë, barë basa dush me të të honë. A je mori ti normal. Se ma ke përzi këtë s'dash s'pe di hetë sa është ora. O, plaq ti sonte plaq, ha. Që ma nxive jetën ma nxive. Ty vetë zezë e kështë pas, ti pi vakti. Kër kujt s'pi janë nxiju, nësë po më jetë zbordhi temin e po ta zbordhi tonën. Allahe, ti për të kalt me pos, shkën janë ndrën ngjyrën zemrës. Ja. A u kënaqe tash? U kënaqa, u A po rash. ta me të kallëzu diçka pra? He? A, a po ki qef me dit diçka? Hajde, kallëzëm na nësh çka po du me ditën, e? Unë nuk jam qaq budalli që është me nëndë, se unë e di që nuk shkon sistemi ashtu. Po, unë e po ta qëllimin me të shti me fshi orën, dhe se kur që të gjëmë s'pe ja fshin, po mjegullove të sen, s'po shoh që atje s'pe shoh sa është ora. Ku po mjegullovet me gjove, po pse Po, vallaj, po mjegullove se si e ka fshin korrestash, të shtina me dërë, tonë e pe fshin, që Qysh, shi fshin more. të na unë. Qysh mori po rren, mori gruja plak, po ku avullosët gjami orës. Kur s'pi, pi plëhni më që pe mla plëhni s'pe fshin Ja, kur? s'është e vërtet. Qëra, pik plëni s'ka që. Që s'ka më që jetë e thonë? Shka s'ka e veç është, s'ka. Ti e mit në anush më më kallëzu mu për orën tam. Po, më Ec pa bo mori na shpina me plakuq fshi ke orën. lift. Se në kur nuk kujtu është i miro rëba sa ju era aty po fliqet, vëlloj zi që s'me të bja marrë, mos apirë që peshojnë që është zglibam. Hmm. Po ti je se lajk, se kjo vetë ngjyra ti ka qështu, oj se lajk. Cilat ngjyra moj gjomi nuk ka ngjyrë? Gjami, Gjomi po fliqet? gjami s'ka ngjyrë, po ka kjo rrethe. A ja bona mirë, Allah i leshtina me fshi orën, pa pos plan heq. A një kështu në pjaqes numrat, kështu në s'pe di që shka sistemi i kthimit tërës, se jam lëpën. Ah, jam lodh, jam tesh. Ha, sa ja, shtriga shkaj në Zvicër veç mos më nimu në kufer. E më la vetën. E ka më flok, hajde shkojmë, hajde shkojmë. Se është të hollë këtë lonë vetën tani. Hmm. Ha. Ha. Paj, hëllë me njik, shyqyr që nuk e banë ta bashkë. E ishalla rrin nja një muj në Zvicër që atje, rri këtë vetën shliruhna knaqna. Uh, uh, me të lodhë kjo udhë me të këput. Ani thojnë aeroplani s'të mënën, jalla pa të mënën ballë. Të më mshile në vesht, se nuk nisha. Nanush? Lul? More, qa u bo? Qysh moj qa u bo, ka pike ti more? Qysh moj ka pika une, në banesë je marrë. Qysh më në banesë je marrë, pa ti a ke thonë jam shku në Zvicër? Po jo, moj, po çfarë Zvicër se veç e rrejta Valbonën, që po shkoj në Zvicër, se thejsha s'më len mu kthy për knena, se më thirrën ata të punës me një seminar. Po çfarë Zvicre, a unë atë të kallzova është që pa ditë të thash që nuk muj me shku ta kalush se është tu jetu me dikan, me shok të vet. E pse moj rrejte, pse moj znajte me ardhë bashkë me mu knena, po më le vetën? Unë i pata do puna në është me pa tjetër mu dasht me mu kthye. Çfarë punësh moj, po s'ki nevojë me rrejt, pse moj me thonë në të menu që ti je në Zvicër? Hajt se se... Qa hi e ka me ardhë për aeroporte, qa hi e ka atje në aeroporte? Pse mo jeke, po ti se ki sefte që po shkon, po çka jeke? Se ki sefte, p'i senet për dit Allahile. Jo, bre, çfarë veç tu ka duk ty se si ka ndryshu. Qysh moj më ka duk? Pasha zotin, veç tu ka duk se diçka kom shti që të më furë të këqyrja, a mu ka bo hala ajo. Ku, ku, unë e thejsha kjo në Zvicër, qa hi e ka me ardhë në kjo ka ka kësajde. U zotit dilimrist. Kësajde, kësajde, nanosh, qysh kem kësajde. Qa bone ti a, qysh kalove a? Mirë kalova mëre, ti e pe edhe vetë që aty ke. Po jo, po mu s'u më ra me nejtë shumë, tani unë u ktheva. Qysh kalove me... Qysh kalove me Valbonën? Mirë me Valbonën, i na knasë lajle, po e kish boj tabiat sa herë dalsha dikon dejnë sa kak me dal hin lajo. Jo, këput të la, s'di i valla e thote, dalshane me përzi ple, gjove. Pse more, aja diçka një ditë e më thirë, hajde merre Nanushin sa, menoj këtë që më të ta kalushi atë në Zvicër ngat. E ka menu që vi përgjysore, thash, jo, së në vi, hajt se vi, hajt u munova mi apshtil. Edhe hajt dola. Të lo keshën e kur të ka thirë, di jone, që dole u shtreva në livav, nuk më lake me dalë për gilindera. Qysh moj, ti për gilindera deshe me dalë, a? Pse moj po trëp që aty, që aty ish livav, dhe veç me ka përsy gilindera të me dalë në livav, katë parë kem. Oj, nanosh, moj nuk guxon ti me dalë ashtu. Kush moj s'guxon, pse kush më nalë muej? Janë mëre ata farë njerëzit atë që kishe nuk guxojnë me dalë, se e di që edhe unë i thesha për para Valbonës thesha, pse s'pe çelni qëtu një derë me bo për terasë dhe me dalë qëtu në livat, me hangër buk. Me marit një farë kapiziku që aty me dalë me isa ardu. Dhe, edhe unë i kom thonë, po ka pas thonë ju se s'guxojnë. Ja, ti kom shti ke rreth e rreth mu silla nërë në për livat dhe me dalë që aty ku kesh që të në 3 metra. Po që ashtu duhet nanosh. Po çfarë duhet Allah ile që ai ke ai tabiat mos me guxu na bartani me dal ka dushej? Po s'është i sojna mori aja barra e është i shti. Kojna është aja, që a kanë lënë aty, që se hije ku bja aty bro. Ku me qu? Ku me qu? A me qitë në krah ata u burrin e me qu dikona? S'është ajo është të burri shtetit, nuk është i këtyne. Është i krejt që aty në banorëve. Pa i ka u ktheva për gilinderave hina mrana, kërp kora. Ko, po. ko. Hen lojo me ere, hen lojo e hen luto, ka dole se që po hi. A ne u love? U lova për faqe të zezë. Një pa peshkirin i kafshot, pa i pa i veshin, s'po më ishe me fshime ta. Pse më e peshkir këtë? Që ka që shkon peshkiri, 30 me 20, si da fotografi këtë në erë që i rritshëm. Oj, nanosh më së kona i peshkiri i syve. Nuk shkruj ka të i syve i veshve i bëthes. Peshkiri hamamit. Po nuk shkrun, mori asni peshkir nuk shkrun? Po ti dosh me dit, dosh me dallu peshkiri që ka që vogël është për një përdorim veç mi las mi fshi sytë në sabah. Peshkirat e mëdha janë... Sy e, po që ato lloj njënin në sy ditë e kisha fshi e kisha zgjerav. Veç njënin ditë e kisha fshi. Ja për dur u konë veç kështu durt një përdorim me qitë me la. Po cila dure, po që çfarë dure kam në veç një gisht kisha mujt me fshi me ta. Peshkiri do të me konë saj çarshaf kur të pështillesh me të. Mu fshi e jo ta farë peshkira në Gjermëni janë i thëjnë kanë materialin e mirë, sa edhe që saj ka fshat. Po ti pse si kallëzojshe me Valbon, ta kish dhona një peshkir të madh? Pa janë të patën një tjerë të rafta në shmojt, janë po në i ku marrë gabimisht knena. E, vëlla tash ajo s'ka faj, faj, faj ti kite. Tani do farë sapunash nuk shko ma ishu në të menu që janë sapuna, kështë ka ja kallëzoj. Pa të ndëgjoj sa të thmive zë të dora. Ku? Ka ku? E, një që bej bëjshë sapun. Qa je moj të thënë? Po tyve, nuk shko ma i ke me krisa, i Jo, kom pas plastik. ke prish ndëgjuset fëmive, pas kanë me Se pa kallë. thuj henuja, Po qysh si ju hen more? i vendisha në, thash të lohna me ta, nuk shko ma ishin me kris. E që... U fërkëshë me qatë me Po ti ndëgjuse. Të në unë kësaj den, këtë unë për mas se po heq, nuk shko ma i ke Po asi. normal që nuk shku më plastikat, ja se pa ishe që plastika jo, a? Qa me kom shti burlia, bë se knaqem atje, sa që t'ke pite, sa dëshim plastik, shtova 3 kila. Po vëlla se ajo pitet i bën të mira. Për peqat e. Ke pis njëre pite të qitë të një farë përpjeqi, më farë përpjeqi a i shkon pite. Përpjeqi më e tra në gjyjet me bëk. Pse e këta s'më ishe me ngjya? Jo, me kish bo si vericë trosha, ti daj vericë të trosha të krevetar që në konë. Se të trosh, qpa lën një, qpa lën me nxi dola në fund. E po nanosh, këto të Prizrenit i kanë ato stylingat e vetë piteve. Jo, jo, mi avon dërën për pite, për këse është specialist. E, E që vërtet ke shumë dyqysh. pse më Inshallah ka diçka keq di që kish pas vallahi. Pse moj për çaj ke boti diçka ne ka bërtit ajo. Se pa i boti diçka ajo nuk bërtet. Sa shpirtin e nos, pse po të bëj ty naj sen që tash si një rresha veç bërtet ke. Pse bërtit ke për qa? Ti jo në më pse bërtet ke nervoz, sa herë që ke nervoz. Ku me dit? Qa po di unë çfarë Ai Florimin sabah që atë më përshëndet, ke na kësha marrë, ke i latë e këpët, të ke qëre na nësh ku e ki frigoriferin, që kua televizori, asha Florim Zeza, televizor e frigorifer, kam edhe në banesë Kosovë. Po ty. Asha një marrë me të po ty. Po jem lëdh, na nësh të kem këput, se 100.000 puna, veç punejke, veç punejke. Ah. Ardhë ke rraske gjumë, sabah, a flajtë na nësh edhe qikaq. E di vesh ke teshat e punë secke. Po s'ki çka na nësh jeta atje që shto është, a pishe? Shumë jeta e ngarkume A pishe sa e ngarkume është jeta e te? S'kisha mujtë në ashtë. Ti këshyr çdo cent m'ja u harxhu, sa herë ti thira mi qeni do pare, mi qeni do pare. A pishe sa zor është mi nxirr paret atje? Kush të ka thonë më që e kallaj? Se po menojnë këtu në Kosovë që atje veç ja u bojnë kështu pareve, i presin me pare. A, rehnungat, që ashtu pja u bojnë, rehnungat. Po, pe di që Se se di. kishin atë sanokun atë, ata rehnungat, ymrin po ta shkurtejshin, sa e dalë që ka 2-3 cëpa. Ha, qëri! Me këtë pagesa. Që ta u ko nervoz Valbona, që ta të ka bërti ty e. Gjermoni e kish bo sistemin që atë mi t'i jep që kam i t'i marrë. Hajnë me letra është Gjermoni, nanësh. Ku po i sa Me shkollë, se u habita. Hajnë me shkollë. Po me letra dhe me shkollë që Po e nej se vjen. dhe veç adin kështu me ta sqaru. Qa tha kum shtin furr? O do makarona, ona në shvëlloj, mur molle për do makarona, thash hajt ti përgatiti do makarona. Makarona. Po, po. A, bash, bash makarona? Makarona, pse? Se në Shqipëni lëm shumë makarona në i përëshin shpageta. Jo, bre çfarë nuk je në Shqipëni, na në banesë je. Po dhe thash mos e Në ke marrë Kosovë këtë tabiotin e tyne, a janë bash Po, makarona, kësi po, me dy des- bira që janë si të kthejnë kështu. Qa si me dy bira? Kështu Se edhe s'po kne. kam çfarë tabiati me marrë, veç tabiatin e tyne. Po, zotin shujna nësh. A janë A ke hongër të najsan, a ke Po pija? çfarë hongë, ne më një asi harë që është për thënë aty në Qa she? trumullak të ata që janë atje. Te Broqe? aeroporti. Qysh? Broqe. Jo bre broqe është kështu. Po do trumullak ta më i qeshin. Kifla? O, zë pa, që mi kojke shumë, që mi bleke Florimi, A ja, s'po... trumullak, Jalla s'po... Brecel! bresel asë që që thajshin, e vish një brecel e ka hongëra? veç. He, s'di që atë Dhe ato kofti. me dy herë në herën ole pështina në letër e shtina në gjep, taj në aeroplan e hongra gjysën tjetër. Ko, atë ka pa kosh në nësh. Qa kom bo të kesh me një dy gra për mas mirë. Bëjshin lafë zherë për herë, por ishin hyp në aeroplan, Se? e unë e më do ke vetja me provoj. a di. A, te, te. Bëj ke njona që janë të bo që tash më ripdë këto nes, He. Ajo tjetra pa merr haz. Pa merr haz. Pasha të marrë haz. Në thash, kur u çu aeroplani, kërka, a thash që ke të marrë haz, që tash o qka po? O qka po prej toke? O, zet, zet, briti, dikur është në qërë më mshile vesh dhe si nisha. Jo, zet lofin që e kam bërë. Ma zë s'ja ka nisë ato me bërtita kuku, a, a. Me i kanë po, dikush kish thonë që të e në shpi fik kalë vetë nuk knaqen muhabet, as që jam një ke që në aeroplan, a që po mënyrë dikush me flejt. O, zot kur guhën gë e ras jo ka laga, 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 ku heshin e ku dalshin, ku e gjojnë këtë muhabet. Ti pse si marrë një parë që si ndëgju se dalë punës. A një unë kërë i këtë preksha për të mirë qepi po bëhet që takum. Se në aeroport të të këshirë e vreta që je gru e mirë, dhe i thonë, hallakate edhe pak se ty me ka me dalë gjerë. Po ku e vlerësoj e vetë në aeroplan që je gru e mirë e? Lina në është të këkatuta, ajo ka thonë, bile kur des, des me dikan me bo me ndodhë diçka. Po se i thej ka i droj vena të ke ju se taj kur të rrëzohet aeroplanin nuk na gjojnë me vena. S'mujta mu duru ktheva, thash inshallah s'bohet me na lyp me karrik se të adresi, kur të bohet dhe aty. Vesh, më së më lyp heq, të lypin me bilet. Më në aeroplan qas një njëri, o zet. Aty stewardesa ah. këtë shqiptare ishin gonë. Qa po, po normal, hej, a pa e dikën të njeh shumë ajo, a? Plot, plot, këtë shqiptarë, më ka kthejon kënena. Njofshëm, se shqiptar pe di, po, të njofshëm, a e njofshë dikante. Jo, kështë na një qenë gjë, kështë veçantë, jo. Po, do thasha, ke pa jo, jo, veçantë, këtë shqip falë edhe atë stewardesa A po hen mu la dhe të ta shijar për Gjermanije? Për qa maj mu la? Po, në në shtanë Para tri ditë në Gjermani jam la, mëre që, që më këni tek? Që është më para tri ditë? Që tri ditë cila, do me thonë se të katërta ditë. Qa thojnë më i tash dimni është? Qa ka lidhje që është dimni? Me ere s'dirë se të dirë e shekite se dimni s'ka nevoj për ditë më lo, për çka mëre? Po në llash nuk kom përzi ka jo morë? Po unë e thash puna e rrugës, në anë është je njerëzit, e je ullë gjithë kone, e qështo. Ka sha ullë, jem, nuk jem ullë deshën, jem ullë me, me, me Po kule unë mëre. ade, lajo, ndroj kulet, heqe, qështo. Pe hanë nërë kaj makaron, Makaron. tani i lohna kësme. A ne hajtë të këqyra janë bo makaronat. Ajo ke qitë misht blum, Po, po, në anë është që kom qitë misht blume, qatë Kashtë se pja për një farë ma, diqysh ma interesant. Dhe s'po gëgjoj me folë edhe s'po du nga di më bojë keqe se Y be kap e këto më shaj asojnë atje, si Valbonja si kjo dyjat njëjta, ymri ma ka shkurtue, mo ato më se prek ato me rrekto, hiq ato, që je të bo këtë veç të bërtit të zët, që është edhe kjo që po do të me marrë me të mirë se s'kam ku e qej që të veç mu rrej me ta. Hmm. Në bile do makarona i pas ka bo. Nashta hona i ka fshëre që të se di qa uni veç po më knojnë zërt. Se edhe kjo tybe, që këti unë e të me ujtë të që në Zvicër, kënos na pa të një një java dhe ditë sa të rrinë atje, që erdhe e gjeta këtë dëq. E nga në adresit. Hmm, shikti ku ka rrejtën e pashkaj në Zvicër, veç, tybe veç për minati teme ka pas mos për më një mund kufera, e di unë. Me ardhë vetën e në. Po kjo kujtet që s'di unë me ardhë dhe e marrë si zëj, pa prek kun hava. Kush dryt pa këtë veç në hallë qysh flutërove, thash lëves, kun prek s'kem, pa prek kun i në ardhë. Po ty be super, kësi, kësi as kish pos grë pas, a din, kësi farë të burbulenca që mi dhëjnë. Hic s'ka pas, zërë si kanë rani, në zi që po i bin ka të burbulencat, kur e din që ta hulatin aeroplanin, Hajde nanosh, hajde qu loj durët, atë me qa je tu fol, a je tu fol me dikan telefona? Jo, me çfarë telefone veç vetë me vete që të... Aha, hajde qu. Kështë të, të, të thonë atë që shumë kënaqe, sa mirë është shyqyr, thash atë që je kësaj dhe nuk je në Zvicër, më bo qefi që të poshtë, se thesha që është rrinë në këtë një një java dhe ditë pa ty, e u gëzova kur të poshtë, besë, kështë të falenderu Zotit që të gjeta këtë. Po, po, e di, e di, hajde, hajde qu loj durët, qu. Po të mërit loni, kam veç hajtë se piloj dhe herë. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video tub një vend, do të ketë gjithçka. Vetëm për ju, do më thonë se na për ju më mi u disponu, shpresojna që kena mi u pëlqy qysh ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkro. E, sa për info një me edhe se shumë për vetën edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mekaniku fillon mu xhiru e javën tjetër, tani në tjetrën javë, mas asaj në transmitimi e episodit, por sezonit 4, të interesuar për sponsor mundën mu lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrahur dhe që po na përkrahin, nëse rastësisht e kam shprehin me thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim, të ju qa mbetet veç me bo subscribe. Ole, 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 ole. Po qa ki mëre qka u bo? Po la gol Juventusi shuj se mirë. Që Juventusi dha gol? Po te të zhegrova la gol, ku po të furtë e ka dhona? E do në Zhegrova, po normal që e për që e paguj, për që e kanë pagu 15 milion evra, sa e kanë pagu? Po veç këtë Juventusi. Është vërtet, mëre se të xhiru, kesh mëre të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Falë po luj se po urse në dhëmë, kesh të këshirë lojën ti be. A më shumë të furtë e ka dhona. Po, e që më mëre se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të po ursh. Për fund, bëne subscribe edhe një herë aty, se që ta prish në fund. Bëne subscribe se për na vinë edhe pak mi bu një qinë. Dhe se sa djali mirë është, tash kur e di që është të xhiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dreshi ke të bo që bërtet që atje? Të Juventusi, mujti. E ti sha fitove? Të roshtë e sulës. Ani, ja pa shojrin. Kalofshi mirë publik i nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.